Përshëndetje, mirë se vini në podcastin e suksesit. Zakonisht kam dëshirë më sjell sipërmarrës që kanë bërë sukses në Shqipëri. Po me që jena në situatë serioze, sot kam sjell 3 të ri. I kam njoftë në protest dhe ato vetë quhen studentët në protest. Sot kam 3 prej tyre si përfaqësues të grupit. Mirë se keni ardhur. Faleminderit për atë që jeni të bëa për Shqipërinë. Edhe kisha dashur të prezantoni herë me radhë, një nga një, kush jeni edhe çfarë studioni. Mirë se të gjeta Giulio, unë jam Eriola, vazhdoj studimet e larta për financë kontabilitet dhe jam pjesë e studentave në protest. Okej. Unë jam Emir Leqini, sapo u diplomova për Computer Science tek Universiteti New Yorkut në Tiranë. Okej. Përshëndetje, unë jam Aida Lagame dhe vazhdoj studimet për inxhinieri telekomunikacione. Okej, super. Du me ditë fillimet, si lindi lëvizja herë? Si, a jeni grupu që në fillim, a keni dalë tek, pas jeni bashku, si ka ndodhur? Le të themi që në ditët e para, ishim disa student që njiheshim nga universiteti, më pas njohëm shumë të tjerë në protest, na bashkoi njëjti qëllim, kështu që menduam që pse jo të jemi bashk dhe të krijojmë student në protest. Okej. Po pse dolet në protestir? Cila ishte arsyeja ose motivi? Të jemi sinqert, unë kam dalë ditën e dytë të protestës dhe kam dalë për shejv në thonjze sepse shoqëria ime doli. Por kur pash që kjo protest po vazhdonte dhe mbi të gjitha nuk kishte asnjë lloj angazhimi politik, po ishte rini, ishte studenta, ishin popull i thjesht, atëherë kuptova që unë kam shumë arsye për të dalë në protest. Okej. Po për ty Emir? Cila ishte arsyeja pse dolën në protest? Indicia kryesore ka qenë projekti në Zvërnec, si gjithë ata që e pa në atë video, edhe unë e pash, dhe aroganca që ato security kishin pra një policisë shtetit ishte e papranueshme dhe nuk është një arogancë që ne nuk e shohim. Ne e ndjejmë ato gjithë secili ka pas një moment që e ka pa arogancën në pushtetit të tillë dhe menduam që nuk është ky momenti për të heshtme, edhe nëse kjo klasë politike, ky shtet, këto projekte do bëhen pa u pyet qytetarët, pa transparencë, atëherë që kuptim ka të jetojmë më thjesht si ca robër, disa njerëz që zgjidhin që çdo gjë që bën shteti tyre këta po vazhdoni se jemi okay. Thjesht për këtë u ngrita, pastaj normal që arsyet janë të shumta. Ka pafund arsye pse mund dalësh protest. Okej. Mendimi juaj është, si më thënë, a përfaqësoni vetëm studentët apo edhe rinin tërësi? Ne përfaqësojmë studentët dhe rinin, dhe ne jemi pjesë e rinis sigurisht. Problematikat edhe të gjithë çështjet që na prekin janë afërsisht të njëjta. Rinia që dikur ka qenë student ka të njëjtat pika si ne, kështu që po, jemi dhe për studentët dhe për rinin. Cilat janë disa nga problematikat që sot hasin studentët? Unë do flas pak për pjesën studentore, si një studente e ardhur nga rrethet, problemi im dua ta quaj kryesor janë konviktet. Unë kam jetuar 1 vit në konvikt dhe të gjithë thonë që studentët janë ardhmja, rinia janë ardhmja. Po si mund të jenë studentët dhe rinia e ardhmja ku ti nuk i ofron atyre as kushtet bazika? Në konviktet e qytet studentit nuk ka ngrohje. Për të bërë dush duhet të shkosh në kat të parë, edhe nëse ti e ke dhomën në kat të 5 siç e kisha unë. Ti aty nuk ke asnjë tavolinë studimi, nuk ke mens, nuk ke një lavanderi për të la rrobat, pra ti nuk ke asnjë kusht. Një student nga rrethi duhet mbledh gjithë rrobat për t'i lanë në shtëpi. Do thush ti, ka lavanderi Tirana plot. Po, ne kemi edhe kosto jetese, sepse jetojmë vetëm, ushqimi, shkolla, veshmbathja dhe gjithçka tjetër janë kosto ekstra për familjet tona. Dikush do thoshte pse nuk punoni? Ne punojmë. Unë kam punuar 3 vitet e fakultetit. Kam punuar kasiere, kam mësuar, kam qenë pjesë edhe e organizatave rinore, pra edhe kam punu, edhe kam studiu, edhe angazhim vullnetar, që mund bëjmë më tepër. Po, ti po më flet për kushtet këqija të konvikteve, po unë kam po disa konvikte që kanë fasada shumë të bukura. Konvikti ku unë jetoja e kishte fasadën perl. Por po të futesh e brenda, unë ditën e parë që kam shkuar në konvikt kam qa. Janë 2 konvikte të reja, mos t'ju hym në hag, ama në 2 konvikte nuk mund të strehosh gjithë studentat e Tiranës. Ku janë të tjerë që thonë që po ndërtohen? Në tregut onën e keqe, po
në anë të mirë si jetë studentore, çka ka Tirana? Tirana ka të mirën që është qytetin e cilin ka jetë studentore të gjallë, domethënë ka lëvizje, ka një rini që është energjike. Kjo është, domethënë, diçka që mund ta veçojmë si gjë të mirë. Energjia e studentëve, energjia e të rinjve është e dukshme, rrugët janë plot me të rinj. Është diçka që të ngro zemrën se shikon që ke shumë bashkëmoshatare dhe mendoj që jemi optimista. Kjo është diçka e bukur. Rinia karakterizohet nga optimizmi dhe nga dëshira për të bërë diçka mirë, nuk e i kalkulojnë gjërat me atë kalkulimin pesimist, po thjesht kanë dëshirë të mirë, kanë vullnet dhe kjo gjë është diçka që të shtyn. Edhe kur ti e ke me dy mendje, kur i sheh të tjerë thua, do bëjmë edhe unë pjesë e grupit. Ju jeni më afër studentave, sigurisht se sa unë personalisht, sepse unë merrem më shumë me pjesën e marketingut. Në përditshmëri, përpara se të fillonte protesta, a janë me të vërtet të rinj shqiptar patriotik atë dhe dashës, apo thjesht i ka marrë kjo vala me bë foto, video në Instagram, po quhen si influencer etj etj. Si është e vërteta? Atëherë, le të themi që janë patriot. Unë besoj shumë që studentët dhe rinia e duan shumë Shqipërinë dhe një pjesë e madhe e tyre e duan qëndrimin dhe jetesën në Shqipëri. Dua të theksoj që protesta ishte një shtys më shumë, një hapësirë ku gjithë secili prej nesh arriti të ndante problematikat e tij. Dhe kjo i bën studentët të kuptohen që janë patriot dhe që e duan Shqipërinë. Unë personalisht kam dalë për atë personin që u tërhoq zvarr në Zvërnec, që për mua ishte jo normale, ashtu sikurse për gjithë secilin prej nesh. Kam dalë jo për veten, unë preferoj të bëj plane afatgjata, kam dalë për fëmijët e mi që nuk janë akoma këtu. Edhe për mua ishte e padrejtë që fëmijët e mi të ndodheshin pas 20 vitesh në atë gjendje. E mirë, çfarë mendimi ke për këto kuvendërat lart e poshtë? Këto janë nisma, cilat janë marrë nga individ që nuk janë student, nuk është një nismë që e kanë një studentët dhe nuk është një nismë që studentët janë pjesë e thelbit të kësaj nisme. Që secili ka mënyrën e vet si e mendon zgjidhjen e protestës. Ne student kemi dashur që grupi studentor të jetë ajo të cilën ne fokusohemi, ajo në cilën ne bëjmë punën tonë dhe nismat e tjera që nuk përshtaten me nisma studentore ose nuk shkojnë paralel ose nuk shkojnë me të njëjtën linjë, ne thjesht nuk marrim pjesë në to. Megjithatë, unë i qëndroj kësaj dhe besoj se gjithë studentët qëndrojnë kësaj. Çdo gjë që lëviz me studentët është më e rëndësishme dhe çdo gjë që lind nga studentët është më e rëndësishme për ne. Shoqëria mund të zgjedhë të mbajë qëndrime të tjera, ne kemi qëndrimin tonë. Si student nuk na takon të profesorëna vetëm se me student. Ky është qëndrimi im, po dhe i shumicës studentave. Në brendësinë tuaj, si studenta, a jeni gjithmonë dakord me mendimin e njëri tjetrit apo keni mendime të ndryshme? Si e gjeni atë koordinimin me njëri tjetrin? Kjo është e bukur. Nuk njihemi si shqiptar shumë që kemi kollaj të bijem dakord, po kemi gjetë dakordsi. Ne kemi lëvizur më me një parim. Ajo që na bashkon dhe mund të jetë më pak e dashur për ne është më e mirë se ajo që ne na pëlqen shumë po na përçan grupin. Dhe prandaj dhe ne kemi ecur avash se çdo hap që bëjmë, çdo lëvizje është e mirë koordinuar me të gjithë. Ky është parimi që unë e besoj dhe shumica e grupit e beson. Kur ne do bëjmë diçka, do të bijmë dakord shumica për të. Dhe shqyr Zotit kemi gjetë dakordsi shumica e rasteve, po edhe një thelb që mendoj që ka ndikuar për mirë është që kemi besim te njëri tjetri. Zakonisht mosmarrveshjet lindin në kuadër të mosbesimit. Kur ne besojmë që ti po bën të mirë, nuk po bëj të mirën, nuk është problem që të ecim edhe me mendimin tënd, se ti nuk po e bën për veten tënde. Kjo mendoj që ndikon bashkëpunim shumë. Unë doja të këshilloj diçka. Kini besim te njëri tjetri, te grupi i brendshëm, po mos i besoni askujt nga jashtë. Ky do ishte këshilla jeme. Cila është pozicioni juaj ose hapësira juaj në këtë protestë? Sepse unë shikoj shumë grupe interesit aty. Të gjithë mundohen me marr pjesën e fonisë, të gjithë mundohen me thënë diçka, me marr protagonizëm etj etj. Cili është pozicioni i studentave në protestë? Studentët janë pjesë e protestës. Ne nuk ishim ata që iniciuan protestën, po mendoj që ne jemi energjia më e bukur e protestës. Kreativiteti dhe ajo pjesë e protestës që askund nuk mund të ketë me të asnjë përzierje ose njoll. Dhe këtë e kemi vënë re edhe nga qëndrimet që shteti ka mbajt dhe nëse i ndjek me kujdes,
shumë pak replika ka ndaj studentëve, sepse me të vërtet ne aty nuk kemi dalë për asnjë lloj interesi, vetëm se për të mirën e kombit ton. Kështu që për këtë gjë mendoj që studentët janë pjesë e protestës, nuk e zotrojnë protestën, protesta është e gjithë qytetarëve, ama ne kemi energjinë dhe një kreativitet dhe një qitërsi që mund të themi që e kemi shumë të pastër, se na bashkon asnjë lloj interesi tjetër përveç se të mirën e Shqipërisë. Ne do jetojmë këtu, kështu që duam ta bëjmë të vend më të mirë. Nëse shikoni protestën pak në retrospektiv, më shumë se 40 ditë. Çka ka sjell protesta? Çka ka sjell për shqiptar? Çka ka sjell për ju si studenta? Atëherë, unë personalisht kam qenë në protestë që ditën e parë dhe sot është dita e 42. Ajo që unë kam parë më shumti është mentaliteti. Mentaliteti i të gjithë protestuesve në përgjithësi ka ndryshuar. Janë më mundje hapur, e kanë më pak problem daljen përpara kamerave për të shprehur problematikat e tyre sepse kanë vënë re që ka humbur frika. Dhe është më se e qartë. Okej, me çmë përmende fjalën frikë. Para 2-3 ditë ishin të 40-tat. Edhe ju e keni festuar thojza ose e keni celebru. Tash kam po diçka që janë mundu mediat me përdor për keq. Të 40-tat e vdekjes së kujt? Mund të më shpjegoni pak? Të 40-tat ishin të 40-tat e vdekjes së frikës së shqiptarëve. Okej. Ku populli, studentët, rinjia dhe gjithë shqiptarët vendosën të çohen që të mos shtypen më për të drejtat e tyre, për njerëzit që i kanë jashtë, për arsimin, për korrupsionin dhe për çdo gjë që neve na kalon këtu ku jemi tani. Ne gjithashtu bëm edhe një hallëv. Kam thënë që ti je personi që ka bëhet hallvën. Unë jam personi që kam bë hallëvën dhe ishte hallva ime e panjitën time dhe ja bëra vdekjes së frikës së shqiptarëve dhe për këtë ndiem krenare. Se këtë hallëvën e kam bërë me shumë qef, me shumë dashuri dhe më thanë që doli dhe e mirë atë që e provun, se unë nuk e kam qejf. Kam pa një simbolik shumë të bukur, që u mbulu komplet universitete me një banner të madh ose një çarçaf të madh nga studentat në protest. Më trego pak herë për masat, pastaj më trego si organizuat e kujt ishte ideja, edhe më kryesorja cilat ishin vështirësitë deri në momentin që u hap banneri. Banneri ishte një simbolik që lindi shumë natyrshëm. Duke mendu për diçka që mund të bëjmë, edhe të frymëzuar nga studentët e 2018-s që hapën një bannerol, menduam pse mos e bëjmë dhe ne. U lind ideja dhe në kuadër 24 orëve është bërë çdo gjë. Ka qenë shumë shpejt dhe spontane. U mor një çarçaf, ka qenë 15 metra me 6, ishte mjaft i madh, ishte vështirë dhe për ta lëviz dhe për ta rregullu. E kemi hap, e kemi pikturu, kemi pas edhe ndihmë këtu nga motrat paja. Mbasi e menduam iden, tham mesazhi që ne studentët do t'i japim është ju erdhi fundi, sepse me të vërtet për ne atyre i ka ardhur fundi. Nuk ka më shpresë për të klasë politike. Kjo qeverisje, kjo politikë do ndryshoj tani. Kjo është faktike. Dhe tham pse mos e bëjmë këtë gest. Ishte pak e vështirë, pati disa sfida, ne transportimi, ta çonin deri atje pa u kuptuar, ndoshta na ndalonin rrugës dhe deri në momentin që është hap banneri kemi qenë me atë frikën që do e bëjmë dot. Po në fund kur e hapëm pastaj shkoi mirë. A do më tregoni një gjë kështu që se keni tregu në media? Për shembull pjesën si a dolet me ungjit deri atje lart, se me sa diën nuk lejohet aq kollaj. Disa prej nesh janë student të Universitetit Politeknik të Tiranës. Nuk mund ta quajmë si një veprim ilegal. Ne jemi student, mund të futemi në universitet dhe të studiojmë, ashtu sikurse gjithë secili e ka bërë. Ajo që ne u munduam të bënim është të mos dëmtonim. Dhe asnjëri nga ne dua ta cek sepse atë ditë ka pasur syrje të dyerve, asnjëri nga studentët nuk ka pasur pjesë në dëmtime në universitet. Dhe për këtë ishim të gjithë dakord që në fillim dhe e mbajtëm si premtim. Ishte e vështirë, kishte stres, ankth dhe shumë frikra dhe gjëra që u morën përsipër, sepse një pjesë e jona sigurisht që mund të penalizoheshin, por kam përshtypjen që në ato momente frika u largua, edhe ne tham të bëhet që të bëhet, se ne jemi për të drejtën edhe për një Shqipëri më të mirë. Kështu që po. Diçka që ishte ndoshta shumë e veçantë dhe nuk e besoj se është përmend askund, kemi qenë shumë herë në Politeknik, kemi shkuar që nga ora 6. Një pjesë madje kanë qenë që në 3, pastaj lëvizën dhe po bënim me turne. Ka qenë shumë e bukur momenti kur ne shkuam, ishte ora 6:30 dhe kemi prit deri në orën 8. Kanë qenë 1 orë e gjysmë pritje. Edhe ishte shumë edhe ankth, edhe bukur, po edhe sfiduese.
Edhe ka qenë ajo pritja përpara që ne thjesht po rrinim dhe po qesh nuk po dinim ç'a të bënim. Ishte një moment rrinim qetësi që të mos dëgjoheshim nga rojet, një moment bënim muhabet. Ka qenë ndoshta pjesa Se rojeve i keni bakshë sneak, domethënë. Rojes ne i bëm sneak, roja në fakt na pyeti, na kapi deri diku, dhe ne thamë po rrim, kemi ul për të folë, kemi një projekt, dhe projekti jon nuk është se ishte gënjeshtër, ne kishim një projekt për bërë gjestin më të bukur që ka ndodhur tani në protest. Pastaj roja normal, më vonë kishte pak kënaqësi për atë që bëm, po në përgjithësi çdo gjë ka shkuar mirë. Diellet që ju kanë mbyll derën në universitetit, ju kanë mbyll mrena. Si ishte ajo ndjesia kur keni pa që e morën vesh protestuesit, edhe erdhen me vrap drejt jush? Me thënë drejtën, ajo ka qenë gjë më e bukur asaj natë. Gjesti i banerit ishte i bukur, po kur protestuesit e ndjen përgjithsinë që ne nuk i lejmë studentat vetëm, ai ishte gjë më e bukur. Ne ishim lart dhe e pam që studentët erdhën, dhe jo vetëm student, ka pas të protestues tjerë. Erdhën edhe u munduan që pa ato na liruan. Domethënë erdhën tek roja dhe i thanë që liroj studentat se nuk kanë bërë asgjë ilegale. Dhe roja që kishte më shumë presionin e tij se sa kishte një të drejtë na mbante, u vum pozitë dhe na liroi. Ajo ishte pjesa më e bukur që pastaj na motivoi të hapim edhe një herë dytë. Ka qenë një nga momentet më të bukura, në mos momenti më i bukur i asaj nate. Kam pa që ju bani shumë iniciativa të ndryshme. Edhe punoni me orë të tëra, ndoshta edhe natën që përgatisni banerat e tjerë. Kam pa shumë njerëz që mundohen me marr credits, me marr ato vlerësimet për punën tuaj. Se ndoshta vinë momentin e fundit ose kur hapet baneri ose kur reklamohet diçka, edhe vinë aty thonë flasin emër studentave. Si fillim, unë mendoj që gjithë secili prej nesh e ka bërë punën e tij në protest. E ka bërë punën tek studentët në protest. Dhe të gjithë personat që janë munduar të marrin atë fokusin, sikur e kanë bërë diçka që ne kemi krijuar, qoftë stikerat që janë sot prezent me ne, apo dhe shumë gjëra të tjera që kemi krijuar, nuk ja kanë dalë, sepse gjërat janë të qarta, ne kemi dokumentuar çdo gjë, kështu që ngjelet vetëm për të thënë që nuk ja kanë arritur qëllimit. Me qëra fjallat e këto stikerat. Shikoj që gjithë keni stikera, po kam pa edhe në për Tiranë. A jeni ju ato që e kanë shpërnda këtë stikerat? Kriminalat. Ne jemi kriminalat e stikerave që kryeministri ironizoi në Instagram me bërë një postim që tha do jap dorëheqjen kur çkemi BE-tha se s'kam arsye ta jap tani se kam bërë shumë arritje. Ai arritje ka bërë për ta dëmtuar Shqipërinë, po këto stikerat kanë qenë një metodë që ne ta përçojmë protestën nda aty ku ndoshta nuk jemi fizikisht. Në shkollë, në telefona, në për rrugë. Stikerat e tregojnë që shoqëria tani po e bluan këtë gjë. Nuk duam që protesta të ngeli nga ora 7 deri në orën 10 ose 11. Protesta është e gjallë dhe gjatë ditës dhe gjatë diskutimeve dhe minimalisht çdo shok që takon me këtë stikerin, protesta është aty. Kjo është gjithë ideja e stikerave, që protesta të jetë dhe në vende të tjera, po dhe kudo që ti shkon, një pjesë e protestës vazhdon të jetë me ty. Cilat janë kërkesat tuaj si studenta ose pritshmëritë tuaja ndaj qeverisë ose ndaj klasës politike? Pritshmëritë, ne kemi një kërkesë kryesore, që bashkohemi me të gjithë qytetarët, që është dorëheqja e Edi Ramës. Normal, çdo kërkesë tjetër është gjithashtu edhe jona, anullimi i ligjit 21-24, po ne si student nuk kemi dëshirë të nxjerrim pikat tona, sepse mendojmë që çështja është shumë më e madhe se vetëm me studentave. I takon gjithë qytetarëve që të mbajnë qëndrimin e tyre. Normal që ne si student kemi ankesat tona, në një moment të dytë, ndoshta mbas një dorëheqje, ndoshta në një moment ku ne do kemi mundësinë që të implementojmë pikat tona pa cënu kërkesat e protestës, do i nxjerrim ato, por tani kemi një dakordsi që çdo pikë tjetër përveç dorëheqjes ose anullimit ligjit ose çështjeve që na prekin drejt për drejt të protest, është e panevojshme se jep atyre një mundësi që të manipulojnë protestuesit. Di që keni organizuar një event. Është organizuar nga studentët dhe janë ftuar profesorë të ndryshëm, pedagogët. Cili ishte qëllimi i eventit? Pyetja parë dhe e dyta, cila ishte çësia ose përgjigjja e pedagogëve ndaj jush? Atëherë, qëllimi kryesor i këtij takimi ishte për të pasur ose më saktë për të parë se si pedagogët e analizonin protestën dhe qëndrimin tonë në protestë. Kishim nevojë për një qasje ndryshe dhe e morëm. Ajo që vum re është që pedagogët ishin krah nesh, ata na përkrahën në shumë vendime, të cilat do t'i lëm për pak më vonë.
Por më e rëndësishme është që gjithë secili prej nesh arriti që të merrte një qasje më të madhe, më të plot nga pedagogët për ne dhe për protestën në përgjithësi. Në qoftë se s'do merrnit atë konfirmimin ose mbështetjen nga pedagogët, a do vazhdonit në njëjtën gjë? Do t'ja impononim konfirmimin. Tashi, për sa kohë që ne kemi zgjedhur dalim kundër kësaj klase politike shumë më e madhe se një pedagog, do i impononin pedagogët ishin krahun tonë, e nëse ata nuk do ta ndjenin veten aty, ne do vazhdonim tonën. Por besojmë se mjaftueshëm pedagog janë pro dhe kanë qenë suportiv që ta kuptojmë që kjo nuk është një veprim i pamatur i disa studentave, kjo nuk është një protest pa bazë, por ka një grup të shoqërisë që është pro dhe kur janë dhe pedagogët në krahun tonë, je shumë i qetë që nuk je në anën e gabuar. Tash gjithë këto banera, gjithë këto stikera, eventet që bani etj, të gjitha kushtojnë lek. Kush ju financon ju studentave? Gati të gjithë studentët punojnë. Gjithë secili prej nesh punon, gjithë secili prej nesh ka kontribuar dhe dua të theksoj që ne nuk kemi marrë ndihmë nga absolutisht as edhe një organizat, as edhe një person jashtë studentëve. Çdo gjë që ne kemi bërë deri tani është financuar vetëm nga studentët. Sa lek keni harxuar deri sot? Ne si student deri tani pak a shumë kemi harxuar 1.6 milion lek të vjetra dhe po ta ndash me ata persona që i kanë bërë nismat, pak a shumë i bie secili 40-50 mijë lek për kohë, kështu që jemi shumë komfort se kur ne paguajmë vetë ato që bëjmë, jemi të sinqert, jemi të pastër dhe nuk kemi pse të dëgjojmë akuza nëpër televizore ndryshme që kush i financon studentët. Studentët financohen vetë, punojnë vetë dhe kanë gatishmërinë që nga xhepi i tyre të lejnë lek për një ndryshim që kur nuk e bën dot ata që flasin nëpër televizionet, na lejnë ne se shpresojmë se mund ta bëjmë më mirë se këta. Po nëse do banit një thirrje ose bizneseve ose profesionistave të ndryshëm, ç'a keni nevojë për me ju suportu? Gjëja kryesore që ne kemi nevojë është suporti i popullit, shpresaj që populli kanë tek ne, mbështetja për të thënë që po studentat mund t'ja dalin, ne besojmë te studentat, ne besojmë te rinia dhe rinia është me të vërtetë ardhmja. Pastaj te pjesa materiale, siç e tha edhe Miri, neve nuk na ka rënë shumë për të harxuar dhe kaq ne mund ta përballojmë printime, banera, është okej. Por kur ti e din që gjithë populli është me ty, edhe nëse nuk ke shpresë, një shkëndish shpresë ndiset brenda teja. Më duhet të cek që rinia e ka sjell gjithmonë ndryshimin. Dhe mbështetja e popullit tek rinia është shumë e madhe. Kështu që vetëm kaq kisha përshtuar. E ka treguar edhe historia që regjimet janë zgjuar nga rinia. Nuk po e bëjmë ne për herë të parë, është vazhdimsi dhe trashëgimi që të tjerë të rinj para nesh na e kanë lënë neve. E morëm vesh edhe kush e financon. Kam pa që keni balli një manekin për me reprezentu KM-n, kryeministrin. Tash du me ditë pjesën e sfidave, son pava që është bërë shumë punë ta e manekini për marrë deri aty taj produkti final. Sa le keni harxuar herë, e ku ishte ideja? Edhe cili ishte mesazhi që ju donit për me shpërnda? Atëherë, manekini me të vërtet ka qenë sfidë dhe këtë do e them dhe për shaka, po sfida më e madhe ishim gjenim një manekin 2 metra. Okej. Po e them ashtu si çka ndodh realisht, ne donim manekinin ta lunim ngjyrë bronz dhe morëm spray bronz që dolën ngjyrar, po pastaj kuptuam që edhe ky ari ka një mesazh, sepse nëse ai është bë ar, është bë me lekët e popullit shqiptar, me taksat e popullit shqiptar dhe me vjedhjet që ai ka bërë popullit shqiptar. Një sfidë tjetër e vogël ishte të gjenim dhe syzet e kuqe tipike të tij. Pastaj gjithë procesi ka qenë një ndër gjërat më të bukura që unë mund të kem bërë. Ne bëm në thonjza kryeministrin dhe e tërhoqëm zvarr për t'i treguar që të erdhi fundi, ti ke mbaru. Okej. U bë në fakt qëllimi ishte të bëjë njëjta gjë siç u bë me Enverin, për të thënë që edhe këtij diktatori i erdhi fundi. Kështu që kam përshtypjen që u realizua me sukses e gjithë procesi. Po komentet nga qytetarët e thjesht kur morën vesh se studentat e kanë bërë këtë veprimin. Ne kemi pasur komente edhe pozitive edhe negative. Negativet dihet nga kush janë, nga patronazhistët e nderuar.
i përshëndesim. Pozitive, pozitive kanë qenë shumë, sepse tregoj shumë. Ishte një gest që tregoj që ne si student ja dham fundin. Edhe pse u ironizua ose më sakt u përcaktua si vdekje, nuk ishte fare ky qëllimi, e theksojmë ishte thjesht për të treguar që i erdhi fundi. Një veprim simbolik, më shumë. Vetëm simbolik, asgjë më shumë. Okej. Po prindrit tuaj, që ju thonë prindrit kur ju shohin nëpër videot, kur ju shohin duke bë ato organizimin tuaj si studenta? Cili është reagimi i prindërve tuaj? Jo të gjithë prindrit reagojnë njësoj, disa prindër janë më pozitiv, disa janë më skeptik. Unë po flas për prindrit e mi, përgjithsisht kanë qenë pro, megjithse ka pak frikë ose ka pak siklet ose më shumë një ndjenjë që prindrit e kanë për fëmijët e tyre që tregosh kujdes me ato që po bën, po suporti nuk ka mungu dhe e din që po bëjmë gjën e duhur. Dhe ky mirëkuptim është i nevojshëm se kur familja jote të kupton, je më i lirshëm të vazhdosh të bësh atë që duhet të bërë për shoqërinë. Ndonjëri nga ju, a ka pas prindrit që i ka stopu, që ju ka stopu për me dalë në protest? Në fakt jo, prindrit e mi gjithashtu kanë qenë shumë suportiv, edhe më kanë mbështetur që nga dita e parë. Mendoja që do të prekeshin pak nga komentet negative, po me sa duket i shiuan shumë njësoj si unë. Kështu që jo, kanë qenë shumë suportiv. Çfarë pritet të ndodhë në vijim? Ka shumë prishmëri nga protesta, njerëzit kanë shpresë dhe duan që të bëhet diçka. Kjo gjë është pak sfiduese dhe duhet mirë kuptojmë që një ndryshim kaq i madh sa po kërkohet don kohën e tij. Studentët, ne dhe jo vetëm studentët, dhe pjesë tjera të protestës po mundohen të organizohen, po mundohen që gjithsecili të krijojë një ide për platformë ose për një metodë që të përfaqësojmë të gjithë popullin. Unë do doja që të përqendrohesha te studentët, ne po mundohemi që të organizohemi. Thjesht duam që të tjerët ose ata që nuk janë student në protestë të afrohen në protestë dhe ata të rinj që e ndjejnë veten me kauzën e protestës të afrohen. Dhe çdo gjë i lihet kohës. Ne kemi një verë përpara, gjysma pothuajse iku, duam që të ketë durim dhe konsistencë, sepse është një ndryshim i madh, nuk është diçka e lehtë, nëse do të kishte qenë kaq e lehtë do ishte bërë përpara. Këtë e kam mesazh për ata që kanë prishmëri, ne do përpiqemi, ne si student do bëjmë maksimumin që të bëjmë diçka të mirë, por dhe njëkohësisht duam edhe bashkëpunimin, po edhe mirëkuptimin e pjesës tjetër që ndoshta i ka ardhur më të fundit dhe thjesht po pret tani zgjidhjen. E mirë, kam pa disa foto në internet duke u shoqëruar në polici. Tash do ma shpjegosh pak shoqërim, arrestim, ç'a ndolli? Ajo ka qenë thirrje për të dhënë deklaratë, por nuk isha i vetmi, kemi qenë disa studentë që jemi thirrur, disa një herë, disa dy herë dhe disa më shumë. Thirrja ka qenë në kontekstin e një akuze për bllokim rrugësh dhe marshim jashtëligjshëm, gjë që ishte e pabazë, vetë prokuroria e hodhi poshtë, ma interpretimi i shumicës për atyre që analizuan këtë çështje nga ana juridike ka qenë një formë presioni që të tremben pjesëmarrësit në protestë dhe të kuptohet që ne po ju vëzhgojmë, keni kujdes me ato që po bëni. Mendojmë që është shumë absurde dhe boshe. Policia e shtetit ka halle shumë tjera dhe më të mëdha se sa të merret me disa protestues që po dalin dhe po kërkojnë një drejt tyre. Ky është mendimi im dhe për mua është absurde. Kur vetë prokuroria hedh poshtë, kjo është ne me të vërtetë jemi në një shtet demokratik, po ndonjëherë kur i sheh këto gjeste për dërimin e institucioneve në favor të shtetit, duket vetja sikur jeton akoma në kohë të tjera. Kështu që thirrja ime për policinë dhe për çdo që punon në atë administratë është mundohuni që më shumë të shërbeni qytetarëve se sa qeveritarëve. Du 3 mesazhe nga ju. Pra një mesazh nga secili. Eriola do më thot një mesazh për pedagogët. Pedagogëve duhet të them që në vend që t'ua vështirësoni jetën e studentave, bëhuni me to sepse ne jemi për një kauzë të përbashkët. Ju jeni arsimtarët për të na dhënë dije neve që ne këto dije më pas ti përdorim për ta bërë shtetin një vend më të mirë, po dhe për t'i përçuar të brezat në vijim. E mirë, cili është mesazhi jot si student për shqiptarët? Kam një mesazh që është ngrihuni dhe qëndroni për atë që është e drejta. Ndoshta brezat e tjerë do na vejnë gishtin dhe do na quajnë tradhtarët e kombit që ne nuk patëm
kurajon të largojmë frikën dhe të qëndrojmë për atë që duhet. Nuk është një sfidë ose një betejë që mund të përballesh çdo ditë, ndoshta gjatë jetës tonë nuk do të kemi një mundësi dytë. Kështu që do ju bëja thirrje shqiptarëve, ngrihuni për atë që është e drejta, thuajini fjalën e drejtë dhe qëndroni në anën e dur të historisë, sepse do na kujtojnë brezat e tjerë për keq ose për mirë, varësisht asaj që do duam të bëjmë. Çështja është shumë më e madhe se një individ. Ndoshta interesi vetjak thot rri mos fol, por fëmijët e tu ndoshta as ta falin kurrë. Ajla, si protestuese, mesazh jot për klasën politike shqiptare. Atëherë unë po e them shumë butë, e dashur klasë politike, të dashur qeveritar, ju vetë keni kuptuar që ju ka ardhur fundi. Ne kemi thënë disa herë, po e rithem, ju erdhi fundi, tërhiquni tani. Kaq, vetëm kaq, është shumë e saktë, shumë e thjeshtë dhe shumë e kuptueshme. Edhe sa do të qëndronin në protest? Çdo ditë, derisa të jetë e nevojshme, unë vetë kam dalë çdo ditë dhe në biseda me studentët kemi vendosur që më mirë të mos bëjmë plazhin këtë vit dhe plazhet i kemi tonat, sesa të shkojmë me pushime këtë vit dhe pastaj të mos kena plazhe për t'i bërë vitet në vijim. Unë personalisht dhe shumë të tjerë e kemi vullnetin që trim çdo ditë, deri kur të jetë nevoja. Shtator, dhjetor, vitin tjetër, ndryshimet kërkojnë kohë, kështu që jemi të gatshëm të japim maksimumin çdo ditë deri kur të vinë ndryshime. Super. Shumë faleminderit për bisedën, shumë faleminderit për lëvizjen tuaj që jeni të bë, edhe rrov Shqipëria. Faleminderit juve.